zhvillimi i shpejtë i digitalizimit në botë, ku përjashtim nuk bën as Kosova, ka ofruar mundësi të shumta për të ndërvepruar në mes të njerëzve, bizneseve dhe qarkullimit të ideve dhe inovacionit, duke ndryshuar mënyrën e punës dhe ofrimit të shërbimeve. Sipas një publikimi të UNDP-s, në vitin 2022, Kosova hyn në kuadër të shteteve me 100% qasje në internet dhe me një pjesëmarrje më të madhe të popullatës në shërbimet e internetit. Sipas konkluzioneve të nxjerra nga UNDP, Kosova në mënyrë sistematike po avancon në fushat kryesore të transformimit digital. Kjo vret qartë në rjetet sociale nga komentet me përmbajtje fyese e shpeshherë me ofendime të rënda deri në gjuhë të urrejtjes. Lloje të komenteve të tilla gjenden kryesisht në rjetet sociale të figurave të njohura publike dhe tek personat me ndikim në shoqërim. Nëse shikohet nga faqja e kryeministrit të Kosovës, Albin Kurti, aty gjenden një numër i madh komentesh dhe reagimesh. Në një postim ku kryeministri flet për vizitën në Stamboll me ftesë të presidentit të Turqisë Recep Tayyip Erdogan, hasën edhe komente raciste si: "E ke sërbin gati ju për shtatët." Erdogani është një neosman gjakatar, islamist politik indyr, një diktator i kohës moderne që shtyp demokracin, lirinë të shprehurit, kurdët e të tjerë. Këto nuk janë komentet e vetme, por në postimet e kryeministrit lexohen edhe komentet e tjera, që në përmbajtje janë thuajse të njëjta, me gjuhë ofenduese. Me të klikuar në faqen e figurave të tjera politike, komentet të këtij lloji janë të shumta. Në mesin e tyre është edhe faqja e kryetarit të PDK-s, Memli Krasniqi. Nga komentuesit i pari i PDK-s është quajtur: "Turk i madh, laskuce mashtrues." Në anën tjetër, kishte mjaftuar një status në rjetin social në Facebook të liderit të LDK-s, Lumir Abdigjiku, por çështjen e koeficientit dhe jo çuditërisht, komentet ishin vërshuar nga më të ndryshmet. Abdigjiku ishte quajtur: "Ignorant i keq, mashtrues i keq dhe i pavlerë." Mirë po, përveç komentuesve apo ndjekësve, më shqetësuese janë postimet në rjetet sociale të figurave me postet e larta në institucione. "Si mi pas ba një nan, 2000 lira." Është pikërisht një postim i tillë nga një këshilltar i jashtëm politik, i cili aktualisht punon në kabinetin e ministrit të shëndetësisë. Ndjekësit në rjetet sociale nuk ndalojnë së shkruari komente ofenduese as atëherë kur bëhet fjalë për personalitete nga kultura, muzika, e po ashtu edhe në faqet e emisioneve. Aty shkruhen komente edhe me gjuhë seksiste. Sipas sociologut Ismail Hasani, kjo formë komunikimi po vjen si shkak i shumë faktorve. Në mesin e tyre, ai përmend gjuhën e urrejtjes në kuvendin e Kosovës dhe atë në debatet televizive, ku sipas tij flitet pa argumente dhe nga persona të cilët nuk kanë kompetencë. Studimet jo kompetente në fushën e shkencave sociale dhe të komunikimit justifikimin për përdorimin e gjuhës e urrejtjes që përfundon në skajshmëri, shpesher përpiqen ta justifikojnë me tranzicionin, përkatësisht ta justifikojnë me gjendjen post-traumatike të shoqërisë kosovare. Në qasjen holistike, në fushën e ndryshime sociale, 24 vjetë nuk mund të quen periudhë post-traumatike, përjashtë rastet që janë të rënda të përjetimeve nga lufta e familjeve të ndryshme, kolektiviteteve të ndryshme. Por ajo që unë po insistoj të reflektoj lidhur me atë se çfarë në të vërtetë i ka ndodhur shoqërisë kosovare me përdorimin dhe instalimin e kësaj gjuhe të urrejtjes dhe gjuhe denigruese në Kosovë, është e kushëzuar nga shumë faktorë. E para,
ka vite që gjuha e urrejtjes në institucione publike, në parlament, kultivohet në stilin e gjuhës e urrejtjes edhe të mos respektit ndaj kundërshtarit. Ka vite që në disa mass media, në debatet e ndryshme, ftohen njerëz pa kompetencë të cilët në mungesë të argumentimit temës për cilën flasin, mundohen që bashkëtakun ta përmbushin me ofendime. Në anën tjetër, sociologu Hasani, derisa flet për pasojat në shoqëri, thekson se aty ndikojnë shumë faktor përfshir mentalitetin, sjellja dhe kultura e një shoqërie. Deri sot, për dallim për i vendeve të ndryshme ku studiohen shkencat sociale dhe humane, ndryshime sociale në Kosovë janë term i panjohur edhe për disa studius të shumtë. Ndryshime sociale nën kuptojnë gjithë lëvizjet sociokulturore të cilat ndodhin në shoqëri, në ndikimin e faktorëve të ndryshëm ekster dhe intern, e që përpasoj kanë ndryshimin edhe të mentalitetit, kulturës, sjelljes, veprimeve, edhe të rrjedhës kulturore të një shoqërie. Unë nuk do të thosha se shoqëria kosovare ka tendencën e shëndrimit të një shoqërie të egër, në kuptimin e sjelljes egërsisë edhe manifestimit të egërsisë në kuptimin e humbjes totalit të vlerave. Por jam dakord plotësisht me atë që thoni se këto situata krijojnë mundësi për humbjen e sensit të dashnisë. Pjesë e komenteve fyese në rrjetet sociale shpesh herë janë edhe këngëtarët. Së fundi u komentua nga ndjekësit jeta private e këngëtares Arta Bajrami dhe bashkëshorti të saj. Pa i shumë o kana intereson për këta hajna. Ishte njëri nga komentet. Përveç Artës, komente fyese për artistët e fushës së muzikës, hasëm edhe për rap artistin Getoar Selimi, derisa një lajm fliste për sëmundjen e shfaqur ndaj tij, kishte pasur komente. Si? Po, ju e bani vetin me sëmundje veç për fam, bre racën e poshtër juve. Në anën tjetër, në lajmet e publikuara për Arbana Osmanin dhe Olta Gigjarin, dhe për emisionin Big Brother Albania, komentuesit nuk hezituan të shkruajnë komente si: çdo sen i pest është brenda aty, për jashtë dihet. O ju vraft i madhi Zot, o degenerues, o toka ju lëshoft, mjo mos meqshi qa jeni aty mrena, fliçnaka. Pjesë e komenteve fyese janë edhe deputetet. Njëra ndërto është edhe deputetja Duda Balje, rreth se cilës janë shkruar edhe komente të tila. Mirja ka bërë, nuk e ka dhënuar, dëshirën ja ka dhënë. Komentet në rrjetet sociale, si pas profesoreshës së psikologjisë Mimoza Shahini, shkruhen për të denigruar integritetin e ndonjë personi apo grupit të caktuar. Si pas saj, komentet e tila shpesh herë po e përcaktojnë edhe emancipimin e shoqërisë. Njerëzit në emër të së drejtës tyre për të thënë mendimin e lirë, mund të cënojnë lirin e dikujt tjetër në përmjet përdorimit të një gjuhe fyse apo abuzuse. Që në kote fundit ne vëmë re që kemi një rritje të numrit të komenteve fyse apo abuzuse ndaj dikujna. Me gjitha të më lejo të shpjegoj pak sepse ka dalim nga komentet abuzuse të cilat janë tekste, imazhe, apo dhe kombinimi tyre, i cili përdoret në rrjetet sociale për ta denigruar me qëllim integritetin e dikujna. Ndërsa fyset, ato nuk janë të qëllimshme, por janë zakonisht përdorimi një gjuhe që është disi tabu dhe njerëzit e përdorin gjuhën fyse për me gjujt emocionet e dikujna tjetër, apo dhe të një grupit të caktuar. Që në përgjësi i shikojmë të dy këto fenomene që ndodhin jashtëzakonisht në rrjetet sociale,
Edhe një element i rëndësishëm që duhet ta dim, është fakti që ndonjëherë nëpërmjet një gjuhe sarkastike, përdorimit grafikave të ndryshme, njerëzit arrin të qëllojnë në botën emocionale të dikujt. Kjo është laramani e teksteve të cilat ne shohim në rrjetet sociale, por fundin, domethënë e kanë qëllim arritjen e një mesazhi tek një individ apo një grup i caktuar. Tani ka rëndësi të kuptojmë që mesazhi duke ju drejtuar një individi apo grupit caktuar, ai përcakton dhe emancipimin e shoqërisë. Mënyra e të shprehurit në internet ka qëllim të ndikojë edhe në aspektin emocional tek njerëzit, thekson profesoresha Shahini. Duke qënë se mesazhi ka për qëllim prekjen e botës emocionale, ato shpeshheri arrin qëllimet. Pra arrin që ta vendosin personin në stres, që personit ndihet i zhgënjur nga vetja vet, të kryej një perceptim të gabuar të vetes vet, deri aty sa personit ketë ankth, ndonjëherë depresion. Gjithashtu ne e dim që shpeshherë kërcënimet përmes Facebookut kanë nxitur edhe vetvrasje tek njerëzit, apo komentet fyse abuzuese të cilat ne pak a shumë gjatë vitit fundit i kemi parë në 2-3 ngjarje që tronditën shoqërinë tonë, dhe unë kam qenë me të vërtet jashtëzakonisht shokuar me këtë, sepse një individ mund të kryejë një vepër, por ne nuk kemi askush që ta dënojmë publikisht, ta varrim publikisht, ta lënçojmë publikisht nëpërmjet mesazheve të cilat ndonjëherë e kalojnë edhe mendjen njerëzore. Profesoresha Shahini thekson edhe shkaktarët pse njerëzit përdorin këtë lloj gjuhe në internet. Mua më duket që janë njerëz të frustruar, të zemëruar, të friksuar, të cilën nuk mundin në jetën e tyre reale të shprehin emocionet e tilla. Kjo që gjejnë rrjetet sociale për me u shpreh në një formë të tillë, sidomos në përdorimin e një gjuhe jashtëzakonisht ofenduese. Përdorimi i medjave sociale ka bërë që të përdoret gjuhë raciste dhe ofenduese edhe ndaj komuniteteve. Një përjetim të tillë në përditshmëri, thotë se kalon edhe gazetarja Nora Gjuzi, e cila i takon komunitetit egjiptian. Sipas saj, ky komunitet e bën një jetë të vështirë, sepse gjithmonë është në presion të jetës, ndoshta jo për me jetu, por me mbijetu, me shumë sfida të tjera që e përcjellin gjithë komunitetin. Mirë po sipas saj, jeta në shoqëri bëhet edhe më e vështirë, kur ka ofendime në forma të ndryshme. Gazetarja Gjuzi ka rëfyer për vojën e saj, se si ka marrë komente fyese në formë raciste në kanalin YouTube, aty ku është publikuar emisioni i saj. Emisioni i cili transmetohet në Radio Televizion në Kosovës, pra plasohet edhe në YouTube. Pra është username-i apo është kanali zyrtar i cili vazhdon pra të transmeton aty të dilën emisionet. Edhe aty, nëse marim me pa, komentet janë që nuk jeni egjiptian, keni lind me emrin Maxhub dhe do të vdesni me emrin Maxhub. Në thonë janë komentet të cilat gjithkush mundet me i pa, edhe që shumë vështirë, pavarësisht punës që e bën, pavarësisht edukimit, pavarësisht kontributit që je për këtë vend, për këtë shoqëri, jo vetëm për komunitetin, por në përgjithësi mundosh sepse jemi pjesë e shoqërisë kosovare, por nuk pranohesh shumë lehtë. Edhe vazhdon të atakosh çdo ditë me këto terme, edhe ndihesh shumë keq. Gjuzi tregon që shpeshherë familja dhe rrethi i saj shoqëror e kanë sugjeruar që ta lërë punën me arsyetimin se ajo po ofendohet e nënçmohet. Ka pas raste, për shembull, që dikush të ka thonë le më su merë mu me këtë punë, se përshe sa shumë ofendime, po ke, ndoshta nuk meriton me i pas, sepse jeni një tjetër nivel. Po, ka shtresa pra të pjesarve të komunitetit të cilët nuk e kanë forcën për me i luftu këto paragjykime dhe vazhdojnë me jetu me këtë gjuhë të urrejtjes dhe vazhdojnë me pranu për shkak se bën një jetë. Jeta sociale e ekonomike vazhdojnë me qenë problem të pjesarët e komunitetit, pavarësisht tendencave për me ndihmu, pavarësisht ndihmës që mundet me dhonë. Por, është pikrisht kjo, mos pranimi i lehtë në shoqërinë kosovare, ata i bën automatikisht. Është pikrisht kjo gjuhë që lexojmë çdo ditë, është trajtimi i cili i bëhet edhe të ndalon për me marrë vendime të ndura, ndoshta për me çuar një qëllim përpara.
Komunikimi në rjetet sociale sa shkone vështirësohet, duke u përcjell edhe me kërcënime ndaj gazetarve. Gazetari Parimolluri, thuaj se secilin postim të tij e ka të vërshuar me komente edhe në përmbajtje ka fyerje, linçime e kërcënime. Në fillim, sipas tij, kjo praktik ka qenë shqetësuese, por tashmë thot se është bërë imun. Komente të tilla tanimë thot se nuk i paraqet as në polici, pasi që, si pas ti, policia s'ka kohë me u marrë me komentet fyese të gazetarve. Fillim ka qenë shqetësuese, për shkak që nuk kemi mësu me atë numër ashtë matë komentet, ku një ashtë fynë edhe shojnë të ankohen, ka qenë e çuditshme ajo, normalisht, mujtë e parë, javët e para. Jo vetëm unë, për shumë prej gazetarve dhe analistëve, kanë shku me blokim të komentet për njerës që nuk i kanë friends në Facebook, po me kalimin e kohës njerës janë bo imun. Edhe kur ti e shetë që është një orkestrim i një partije politike të saktume, nuk është që i merë ofër zamrës. Problemit që kjo gjunë vazhdan edhe ndaj meja edhe ndaj tjirë, është që këta njerës nuk ndeshkohen. Edhe është e kutë me mledhë screenshotet dhe me i raportu në policinë e Kosovës për shkak që edhe policia s'ka kohë mu marrë me mira komente, fyse, ndaj gazetarve, ndaj analistëve. Kështu që ato shkojnë fshihen, mesin ato të mesazhet dhe se cili prej neve shkojnë me ignorim. Olluri thot se edhe për familjen në fillim ka qenë çuditshme, por edhe ata kanë filluar që të mësohen. Ta shka njësë të më mësua dhe ata. Së do në vetë, në fillim në këmë posë qef ata me i lidzua dokumente, po ta shka edhe kuhe gato, pa në 6 vitë ose 7, që njës janë mësu me këtë formë, dhe ta shë njësin me i kalu ma lehtë. Se edhe ma herët këmë posë raste ku e shesha një miqë temen ato hanke me komentus, ja këthejke, se ju dhekë edhe ati e që ditëshme, me nejke që ka punë personale me një person që për linçan, a i ishë edhe pa fatë. Na edhe ma heret të njerës të ka një lejtë të rënditjes, nuk jam su me këtë gjumë. Se në momentin kërët publikan të kështë një artikull, me ka dhe të komente që shojnë me nanë, me motër, në të fillem njerës jam të rëndit, ju veçën, po se cili për i gazetarëve. Ta është ato komente pa fotot njerëzve të ashtë të edhin që është juzer i rrëshëm edhe nuk është që mërzitësh. Në anën tjetër, hulumtuesja në Institutin e Kosovës për Drejtësi, Eranda Zekaj, thot se bazuar në praktiken e gjykatës evropiane për të drejtat e njeriut, liria e shprejes, përmban edhe kufizimet të caktuara. Ajo thekson se në rastin e platformës së lajmeve Delfi, kundër Estonisë, e cila ishte mbajtur përgjetse për dështimin për të hequr komentet personale fyese dhe kërcenuese të përdoruzve në një prej artikujve të ti të lajmëve. Ky artikull u publikuam 24 janar të vitit 2006 me titullin se si kompania SLK kishte shkatruar rrugën e planifikuar të akull. Këtu diskutua se si kjo kompani e tragjeteve kishte shkatruar rrugën që tradicionalisht është përdorur për të udhëtuar nga Estonia në ishët e saj. Ky artikull kishte prodhuar në vetë 184 komente, ku prej tyre 20 ishin komente fyese dhe ofenduese. Në këtë rast, platforma Delfi nuk ishte marrë asnjë veprim, sa përket fshirjes së komenteve ofenduese dhe fyese, kundrejt aksionarit të vetëm të kompanisë SLK, por vetëm këto veprime kishte ndërmarrë pasi ky pronar kishte paraqitur padi kundrejt kësaj kompanie. Hulumtuesja Zekaj ka folur edhe për ligjin civil kundër shpifjes dhe fyerjes dhe për mënyrën se si interpretohet në pajtim me praktikën e gjykatës evropiane për të drejtat e njeriut. Kosova ka në fuqi ligjin civil kundër shpifjes dhe fyerjes, i cili interpretohet në pajtim me praktikën e gjykatës evropiane për të drejtat e njeriut. Dhe në çdo rast kur një person ju cënohet kjo e drejtë, ka të drejtë që të iniciojë padi civile në gjykatën kompetente me qëllim që të realizoj të drejtën e ti dhe të mbroj atë. Njohësi i fushës së teknologjisë, Blerton Abazi, thot se identifikimi apo verifikimi i llogarive në rrjetet sociale është i mundur dhe mund bëhet edhe në forma shumë më të thjeshta. Gjua fyse edhe ky linçimi publik nga rrjetet sociale ka marrë një havja zakonisht madhe dhe kjo po ndodh në vazhdimësi.
grupet caktuar të cilët ndoshta e bëjnë një koment pa vedi e tyre se mund të jetë fys apo mund të jetë diskriminues për grupet të caktuara të shoqërisë. Mirë, po megjithatë ekziston një numër i madh i llogarive false apo fake accounts që ndryshe njihen, përmes të cilave zakonisht ato përdoren për të krijuar, do të thotë edhe më shumë urrejtje apo për me orientu një debat apo një temë të caktuar në anën të cilën ata e dëshirojnë. Dhe si mund të identifikohen këto, rrëdhëmisht është shumë vështirë që të ndalohet krimi atyre, përderisa rrjetet sociale lejojnë krimin e një akonti vetëm me një email adresë, një numër telefoni dhe një proces të më thjeshtë të krimit, po megjithatë verifikimi i tyre mund të bëhet shumë lehtë duke parë se sa ndjekës ka, duke parë se kur është krijuar ai akont apo nëse ka ndonjë koment paraprak. Unë mendoj që këto po e determinojnë nganjëherë edhe debatin në rrjetet sociale, debatin në internet në përgjithësi, mirë, por megjithatë mendoj që ndoshta duhet të jetë një kujdes pak më i madh i administratorëve të faqeve të caktuara, qoftë të faqeve të mediumeve, medjave apo edhe grupeve të ndryshme që të parandalojnë apo të ndalin apo të ivshin komentet të cilat mund të kenë ndikim të caktuar negativ në shoqëri. Mirë po, teknologjia ka krijuar edhe mundësi të tjera, me anë të cilave mund të bllokohen komentet, për çfarë administratorët e faqeve me një kujdes të shtuar mund të largojnë komentet fyese dhe ato diskriminuese. Mirë po, kur kemi të bëjmë të pjesa e komenteve, apo të pjesa e komenteve brenda një informacioni, brenda një lajmi, brenda një lingu, atëra aty i kemi dy forma. E para është të ndalojmë fare komentet, do të mos lejojmë që qytetarët apo ata pëlqyes të asaj faqe të komentojnë brenda asaj faqe, dhe cila rrëdhëmisht mund të ndikojë edhe në angazhimin dhe në rritjen e audiencës brenda asaj faqe. Dhe dyta është që administratori i faqes të jetë më i kujdesshëm, të jetë më i vëmendshëm dhe të filloj të largoj manualisht i fshi gjithë ato komentet të cilat mund të jenë fyse apo mund të jenë diskriminuese. Avokati i popullit, Naim Çelaj, ka kërkuar që organet e drejtësisë përkatësisht gjykatat që të jenë më të përgjegjshme për të vepruar në rastet kur qytetarët kanë probleme me fyerjet dhe gjuhën e urrejtjes. Çelaj thot se situata është shumë më vështirë ku secili sot shprehet pa pengesa dhe fyen pa pasur brengën e pasojës për fjalën që e ka përdorë. Gjuha urrejtjes në disa rrethona mund paraqitet ose mund ketë në vete dhe elementet veprës penale. Dhe këto raste, adresa në cilën duhet të drejtuar qytetarë që cënohen nga kjo gjuhë e përdorur, janë organet e ndjekjes dhe organet e drejtësisë. Mirë po, një numër i madh i diskutimeve publike ose i shprejhjeve që përdorën publik, nuk përmbajnë këtë element, po thjesht në vetë vete përmbajnë ose gjuhë fyese, gjuhë pa përshtachme, gjuhë e cila në një farë mënyre mund të jetë pejorative dhe mund të jetë nënçmuese ose paragjykuese, qoftë për një individ, qoftë për grupet caktuar të qytetarëve, dhe në këto raste nuk hyn në demonin e ose nuk hyn në fushën e të drejtës penale ose ndjekjes penale, dhe në këto raste është më vështirë me vepru ose me reagu. Fakti që fyrja dhe kanosja si dy çështje të cilat më herët kanë qenë të rregulluara me kod penal dhe janë ndjekësi vepër penale, tani më nuk ndiqen, shtan nevojën që gjykatat më qenë më azhure me vepru tek rastet kur kemi padi dhe qytetarët të cilët janë cenuar përmes shprehjeve që janë përdorur në komunikimin publik me mujt me pas mbrojtje gjyqësore. Në të dy rastet mendoj që nuk veprohet në plotësi në përmbushjen e mandateve që kanë autoritetet publike për me e zbatu ligjin këto dy fusha. Prandaj edhe jemi në një situatë shumë të vështirë ku secili sot shprehet lirshëm pa pas brengën e pasojeve që mund mi pas për fjallën që e ka përdorë. Në zyrën e avokatit të popullit nuk ka arritur asnjë ankesë për rastet e fyerjes apo përdorimit të gjuhës së urrejtjes. Kjo sipas Çelajt tregon qartë nivelin e të kuptuarit të shoqërisë tonë se cili është kufiri mes lirisë së shprehjes, fyerjes dhe nxitjes së urrejtjes. Mungesa ankesave që i drejton avokatit të popullit për këtë çështje të regan dhe nivelin e të kuptuarit që shërisë thonë se cilat janë, cili është kufirin mes
lirisë së shprehjes dhe gjuhës së urrëties, në anën tjetër cilat janë pasojat, por edhe cilat janë mekanizmat për mbrojtjen nga cenimi nga shkelja kësaj drejte ose kësaj gjuhë që përdoret në komunikimin publik. Ne tu e pa rëndësin dhe peshen që e ka luftimi kësaj dukurie dhe parandalimi i kësaj gjuhe. E në anën tjetër të e pas parasysh pasoja që mund më shkaktu, sepse gjuha urrëties nxit një varg të reakcionit zinxhëror të reagimit të shoqëri që mund më pas pasoja shumë të mëdha për shoqërinë. Ko më parë kemi nisë dy hetime, të cilat nuk kemi arritur mi përfundu ende edhe për kundër përpjekjeve, angazhimeve që ka pas stafi. Njëra ka të baj me gjuhën urrëties në dhe diskursi komunikimit publik në media, pra në mediat televizive dhe mediat e shkruara, dhe njëra ka të, si dhe rjetet sociale, dhe tjetra ka të baj me gjuhën e cila përdoret në tekstet simore. Derisa mënyra e shprejjes në internet ka filluar të marë qasje negative në shoqërin ton, ka bërë që të reagojnë edhe mësimdhënësit që ligjerojnë për këtë fush. Profesori universitar në Departamentin e Gazetaris në Universitetin e Prishtinës thotë se mënyra e komunikimit në rjetet sociale është shqetësuese. Mënyra se si qytetarët e ne po e përdorin medien sociale, natyrisht se në rastet të caktuara, po i te kalon edhe kufejt e lirisë shprejjes, sepse po kalon në nxitje të gjuhës e urrëties, në gjuhë fyese, dhe thjesht po keqpërdoret hapësira e cila është e krijuar në media sociale nga gjigantet teknologjik. Natyrisht është shqetësuese kjo mënyrë e komunikimit dhe kjo mënyrë se si për çfarë do teme që mund të bëhet virale, ne gjithmonë po kemi edhe një mori komentesh të cilat po shkojnë deri në gjuhët e urrëties për personin, ndoshta thjesht vetëm për një mospajtim mendimesh. Dhe natyrisht që botkuptimet tona mund të jenë të ndryshme, po kjo nuk do të thotë që ne menjëherë duhet ta fyem dhe duhet kemi gjuhët e urrëties për tjetrin. Gërguri ka folur edhe për gjuhën fyese dhe atë të urrëties që përdorin figurat publike në rjetet sociale. Sipas tij, kjo bëhet edhe më shqetësuese për faktin që këta persona kanë pozita dhe ndikimi i tyre në shoqëri është i madh. Ishte rasti i zotriu të parë të shtetit, Prindon Sadriu, i cili nga rjeti social Facebook i quajti mediat si ndërmarrje e përbashkët kriminale. Edhe Luanda Lipi, shef i stafit të kryeministrit Albin Kurti, ju kishte bashkuar gjuhës së zotëriu të parë, duke i quajtur mediat biznese kriminale. Unë besoj që media sociale vetëm e shpërfaq këtë mënyrën e gabuar, themi, të komunikimit që ne mund ta kemi si shoqëri. Dhe pastaj vetëm se shpërndahet më lehtë dhe bëhet më e madhe në media sociale, sepse nëse e vrejmë qoftë në persona publik, qoftë edhe të tjerët, shohim se në shumë raste e përdorin gjuhën e urrëties, që nuk do duhej ta bënin. Kur vije prej personave që i përmendet edhe ju, është edhe më shqetësuese për shkak të pozitës që ata ja kanë në shoqëri dhe ndikimit që mund ta kenë te pjesa tjetër e shoqërisë. Dhe natyrisht që ne duhet gjithmonë të përpiqemi që në shoqërinë tonë të kemi lirinë e shprehjes, por të njëjtën kohë dhe të respektojmë tjetrin dhe të mos nxisim gjuhë të urrëties në çfarëdo baze, qoftë në bazë etnike, qoftë në bazë gjinore. Për gërgurin, një edukim dhe vetëdijesi më i mirë në shoqëri është i domosdoshëm. Ai nuk përjashton në këtë mes as personat e kualifikuar. Për ta përmirësuar këtë situatë që ne kemi momentalisht, duhet shumë punë në shoqërinë tonë, duke filluar nga vetëdijësimi i qytetarëve se ajo që ka shkruhet në media sociale, ajo që ka shkruhet në Facebook, është njëjtë e dënueshme si kurse që e thua në televizion në një media tjetër. Se nga njerë kemi pas rastet të tila kur edhe është thënë se nuk e kanë ditur që ndiqesh penalisht nëse shkruan diçka në Facebook e cila mund tjetë kërcnim, gjuhë urrëties e diçka e tilë. Prandaj, ne duhet punojmë si shoqëri që edhe këtë ta kemi të vedisuar, qytetarin, kushdo qoftë, ajo se ajo, por në anën tjetër pastaj ne po e tregojmë me raste që ne duhet punojmë në shoqëri edhe me persona të cilët mund të jenë më të kualifikuar, mund të kenë përgatitje më të mirë shkollore, por që prapë se prapë kur vije fjala te përdorimi i mediave sociale,
ka nevoj për përmirësim të shkasive të tyre se si ti përdorin media sociale. Avokati i popullit kërkon që edukimi mirëfillt të fillon nga shkollat, përkatësisht nga fëmiria e hershme, sepse prej aty krijohet baza. Problemi më i madh që shnin ton besoj fillon tek pjesa e edukimit hershëm e fëmijëve, sepse nëse e vrejn shumë njerëz gjuhën qoftë seksiste, qoftë raciste, qoftë gjuhën urrëties në forma të tjera e përdorin si diçka të natyrshëm, duke konsideruar që nuk po gabojnë sepse nuk e kanë si themi as idenë dhe as nuk e kuptojnë që me gjuhën që po e përdorin po hyjnë në një si themi fush ku po cënojnë drejtën e tjerëve, po ndoshta po hinë në një fush ku po kryjnë edhe veprim ndalum që mund të jetë edhe vepër penale. U menaj që me edukimin e hershëm, prandaj edhe ideja me analizu tekstet ka orë pikrisht të ky fakt, është që edukimi i hershëm mundet me qenë njëna prej bazave, prej nga ne mund të fillojmë me pas ndryshimin. Institucioni i avokatit të popullit është duke zhvilluar një hulumtim dhe duke përgatitur një raport që ka të bëjë me gjuhën e urrëties në diskursin publik. Media shkolla. Në këtë hulumtim janë përfshirë tri emisione të mbrëmjes, debate kryesisht politike dhe janë hulumtuar llogaritë e emisioneve në Facebook me një fjalë, komentet e qytetarëve dhe nga rezultatet preliminare del që çdo 7 koment përbën gjuhë të urrëties. Po ashtu është marrë si shembull për të keq debati i deputetëve në Kuvendin e Kosovës, të cilët debatonin për draft kodin civil, derisa i tërë debati ka qenë për nenin ku flitet për martesat e gjinisë së njëjtë dhe një numër i deputetëve janë shprehur me një gjuhë të ashpër përsa i përket komunitetit LGBTI. Derisa ende nuk ka një kontroll adekuat në rrjetet sociale për të parandaluar dhe luftuar gjuhën fyese dhe atë që janë subjekt të këtyre fyrjeve apo kërcënimeve, duhet të ndjeki në rrugët ligjore për të mbrojtur të drejtat e tyre përmes padive civile. Në kuadrë të qendrës për ndim juridike të Institutit të Kosovës për drejtësi, ofrohet ndim juridike falas në çdo rast ku gazetarët apo pjestarët të shoqërisë civile janë subjekt i fyrjeve apo kërcënimeve lidhur me punën dhe aktivitetin e tyre. Prandaj, kushdo nga gazetarët apo pjestarët të shoqërisë civile që përballen me fyrje apo kërcënime të tilla mund të kontaktojnë qendrën për ndim juridike të IKD-s për të inicuar raste për të ndjekur rrugët ligjore.